الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sahabi I parë që do të përmend sot është Hazrat Khalid bin Qais. Hazrat Khalidi vinte nga fisi Khazraj, nga dega e këtij fisi Banu Bayadha. Babai I tij ishte Qais bin Malik dhe nëna quhet Salma binti Haritha. Bashortja ishte Rabi, me cilën ai kishte një djalë Abdurrahman. Sipas Ibn Ishaqut, ai ishte njëri prej 70 sahabëve që morën pjesë në Baitin Aqba. Hazrat Khalidi mori pjesë në betejën e Bedrit dhe në betejën e Uhudit. Sahabi I dytë që do të përmend sot është Hazrat Haris bin Khazma, I cili ishte ensari. Nofka I tij ishte Abu Besher dhe ai vinte nga fisi Khazraj I ensarve, ishte aleat me Banu Abdul Ash'al. Ai kunjet ishte Abu Besher. Hazrat Haris bin Khazma mori pjesë në betejën e Bedrit, në betejën e Uhudit, në betejën e Hendekut dhe në të gjitha betejat bashkë me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam vendosi vllazëri mes Hazrat Haris bin Khazmas dhe mes Hazrat Ayas bin Bukairit. Përmendet që në betejën e Tebukut, kur I të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam ju humb deveja, hipokritët përhapën fjalën që çfarë njeriu është ky, pra thanë se çfarë njeriu është ky që nuk e di se ku e ka deven, edhe ditë ka lajmet që vinë prej qiellit. Kur I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e mori vesh, ai tha që unë di vetëm atë gjë të cilën Allahu I lartësuar më njofton mua përmes shpalljes, dhe më pas tha se tani ai më ka njoftuar edhe për deven time se ku gjendet, dhe tregoi se ajo gjendet në filan cep të filan lendines. Këtë gjë e kemi përmendur edhe më përpara në lidhje me një sahabi tjetër, dhe sahabi I cili shkoi ashtu siç tregoi profeti sallallahu alaihi wasallam dhe solli deven ishte pikërisht Hazrat Haris bin Khazma. Ai ndroi jetë në vitin 40 pas hijretit, në periudhën e kalifatit të Hazrat Aliut, në moshën 67 vjeçare në Medinë. Sahabi I radhës që të përmend sot është Hazrat Khunais bin Huzafa. Ai njihe Abu Huzafa. Hazrat Khunaisi nëna e tij quhej Zaifa binte Hizyam. Ai vinte nga Beni Sahm bin Amr, pra është një fis. Ai e pranoi Islamin përpara se I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam të shkonte në Dari Arqam. Hazrat Khunaisi ishte vllai I Hazrat Abdullah bin Huzafas. Hazrat Khunaisi ishte ndër ata musliman të cilët mërguan për herë të dytë drejt Abisinis. Hazrat Khunaisi numërohet ndër muhaxhirët e parë të Islamit. Kur Hazrat Khunaisi mërgoi në Medinë, qëndroi në shtëpinë e Hazrat Rifa bin Abdul Munzirit, I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam vendosi vllazëri mes Khunaisit dhe mes Abu Abbas bin Jabarit.
Hazrat Khunaysi mori pjesë në betejën e Bedrit dhe nëna e besimtarve Hazrat Hafsa përpara se të martohej me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte bashortja e Hazrat Khunaysit. Në librin Sirat Khatamun Nabiyyin kjo ngjarje përmendet me detaje, do ta sjell këtu. Ai thotë që Hazrat Umar bin Khattabi ka pasur një vajzë që quhej Hafsa. Ajo ishte gruaja e Khunais bin Huzafas, i cili ishte një sahab shumë i sinqert dhe që mori pjesë në betejën e Bedrit. Pas kësaj beteje, kur u kthye në Medinë, ai u sëmur dhe nuk e përballoi dot sëmundjen dhe ndroi jetë. Pas pak kohe, Hazrat Omeri radhiyallahu anhu u shqetësua për vajzën e vet se kush do të martohet me të. Ajo atëherë ishte 20 e disa vite, pra mosha e saj. Hazrat Omeri nga thjeshtësia shkoi tek Hazrat Osmani dhe tha që a mund të martohesh me vajzën time që tani është e ve? Por Hazrat Osmani e anashkaloi. Pastaj Hazrat Omeri shkoi tek Hazrat Ebu Bekri dhe i bëri të njëjtin propozim, por edhe Hazrat Ebu Bekri heshti dhe nuk dha asnjë përgjigje. Hazrat Omeri i erdhi shumë keq dhe nga kjo breng ai shkoi tek i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe refeu gjithë ngjarjen edhe shqetësimin e tij. Atëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam sa: "O Umer, mos u shqetëso. Në qoftë se do Zoti, Hafsa do të gjej një burr më të mirë se sa Osmani dhe Abu Bekri, dhe Osmani do të gjej një vajzë më të mirë se sa Hafsa." Këtë gjë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e tha për arsye sepse ai kishte menduar që të martohej vetë me Hafsan dhe vajzën e vet Kulsumin t'ia jepte për grua Osmanin, Hazrat Osmanin pra. Edhe këtë gjë e dinin edhe Hazrat Ebu Bekri edhe Hazrat Osmani. Dhe pikërisht për këtë arsye ata të dy heshtën dhe anashkaluan propozimin e Hazrat Omerit. Pas pak kohe, kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam martoi vajzën e tij me Hazrat Osmanin, pra vajzën e tij Kulsumin, këtë gjë e kemi përmendur më përpara, dhe më pas vet dërgoi ftesë Hazrat Omerit, mesazh Hazrat Omerit për martesën e tij me Hazrat Hafsan. Hazrat Omeri çfarë donte më tepër se sa kaq, dhe ai e pranoi me shumë gëzim, kështu që më 3 Shaban, në Shaban në vitin 3 pas Hijretit, kjo martesë u bë dhe Hazrat Hafsa u bë gruaja e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Kur u bë kjo martesë, atëherë Hazrat Ebu Bekri i tha Omerit që arsyeja e refuzimit dhe të anashkalimit të ftesës ishte që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam më kishte treguar për mendimin e tij, por unë nuk mund të ta zbuloja sekretin pa më lejuar i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Po të mos ishte ky mendim i Profetit sallallahu alaihi wasallam, unë me gëzim do ta pranoja propozimin tënd. Kjo ishte ajo që ishte shkruar në historinë e Islamit. Hazrat Hafsa në radh parë ishte e bija e Hazrat Omerit, i cili ishte sahabi më i madh pas sahabit pas Abu Bekrit radhiyallahu anhu, dhe ishte ndër sahabët e afërt të Profetit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj për të lidhur këta sahab me Islamin, Profeti sallallahu alaihi wasallam mendoi që të martohej vetëm me atë, dhe gjithashtu për ta larguar brengën e tij që ishte shkaktuar për shkak të vdekjes së Khunaisit bin Huzafa. Sipas një transmetimi tjetër, Hazrat Khunais bin Huzafa mori plagët në
betejën e Uhudit dhe nga kjo plak në Medinë ai ndroi jetë dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam udhëhoqi namazin e xhenazës të tij dhe e varrosi në Jannatul Baqi pranë Hazrat Usman bin Maz'unit. Sahabi i radhës që do të përmend sot është Hazrat Haritha bin Nu'man. Ai njihe si Abu Abdullah. Hazrat Haritha bin Nu'mani ishte ensari dhe vinte nga dega Banu Najjar e fisit Khazraj. Ai mori pjesë në betejën Bedr, Uhud, Khandaq dhe në të gjitha betejat bashkë me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ai ishte një ndër sahabët me pozitë të lartë në historinë islame. Nana e tij quhej Jada binte Ubaid dhe fëmijët e tij ishin Abdullah, Abdurrahmani, Sauda, Umra dhe Ummi Hisham dhe këta fëmijë i lindën nga nëna Ummi Khalid, pra nga bashortja e tij Ummi Khalid. Fëmijët e tij të tjerë ishin Ummi Kulthum dhe nëna e asaj ishte Banu Abdullah bin Ghatfan, pra një grua nga Banu Abdullah bin Ghatfani dhe një vajzë tjetër Amatullah dhe nëna e saj ishte Banu Janda, pra nga fisi Banu Janda. Në një transmetim thuhet që tregon Hazrat Ibn Abbasi që Hazrat Haritha bin Nu'mani kaloi pranë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe ndërkohë Gjibraili ishte me të. Në fakt ky është një transmetim i shkurtër dhe që tregon se ai kaloi pranë tij dhe ai i dha selam dhe Gjibraili alayhis salam i tha wa aleikum salam. Por ka edhe një transmetim tjetër që është më i gjerë, përsëri nga Hazrat Ibn Abbasi, që Hazrat Haritha bin Nu'mani kaloi pranë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, ndërkohë se Gjibraili ishte pranë tij dhe ai bisedonte me zë të ulët me të, pra me të profetin sallallahu alaihi wasallam. Haritha nuk i dha selam. Gjibraili tha se pse ky nuk të dha selam. Atëherë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam më vonë e pyeti Harithën se kur kaloi e tij, pse nuk më dhe selam. Ai tha që un pash o i dërguari Allahut që ti po bisedoje me një njeri dhe me zë të ulët dhe nuk desha që t'ju ndërhyja dhe që t'ju shqetësoja. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam e pyeti, e ke parë atë njeri ti? Ai tha po. Atëherë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam tha se ai ishte Gjibraili. Dhe Gjibraili më tha, po të jepte selam ky, edhe unë do t'i përgjigjesha. Më pas Gjibraili më tha, ky është njëri prej 80-ave. E pyeta, çfarë do të thotë 80-a? Gjibraili më tha se këta janë ndër ata 80 shokët e tu që u treguan të palëkundur me ty në betejën e Hunajnit. Dhe Allahu i Madhrishëm ka marrë përsipër furnizimin e tyre dhe të fëmijëve të tyre në xhenet. Këtë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ja tregoi Harithas më vonë. Hazrat Aisha radhiyallahu anha tregon se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e respektonte dhe ndërrente shumë Hazrat Haritha bin Nu'manin. Në një transmetim thuhet që ai kujdese shumë për nënën e tij dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha sahabëve që edhe ju kështu duhet të kujdeseni për prindrit tuaj. Hazrat Haritha bin Nu'mani në moshën e tij të fundit ishte bër i verbër, pra ju prish shikimi. Ai kishte lidhur një litar nga dera deri te vendi ku ai falte namazin dhe mbante gjithmonë një kosh me vete dhe ku kishte hurma gjithmonë. Sa herë që vinte ndonjë nevojtar te dera dhe përshëndeste ose vinte dikush ndonjë njeri i varfër dhe takonte, ai i përmbahe litarit edhe shkonte deri tek dera për t'i dhënë hurmat
njeriut që vinte. Antarët e shtëpisë thoshin se na urdhroni ne që të bëjmë këtë shërbim, por ai u thoshte që unë kam dëgjuar profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam që të ndihmosh nevojtarin të shpëton nga vdekja e keqe. Në një transmetim thuhet që Hazrat Harsa bin Nomani kishte plot shtëpi, pra shumë shtëpi pranë shtëpisë së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ai kishte shumë shtëpi dhe sa herë që profeti sallallahu alaihi wasallam kishte nevojë për një shtëpi, ai përkohësisht ose edhe përgjithmonë e lironte shtëpinë e tij dhe i adhuronte profetit sallallahu alaihi wasallam në rrugt të Zotit. Pra në rast martese, në raste të tjera nuk kursente as pak. Kur Hazrat Aliu radhiyallahu anhu u martua me Hazrat Fatiman, pra me vajzën e profetit sallallahu alaihi wasallam, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i tha Hazrat Aliut që të kërkonte në një shtëpi për vete. Aliu kërkoi shtëpi dhe aty e mori Fatiman si nuse. Atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i tha Fatimes që do doja që të më kishe pranë. Hazrat Fatima i tha, pra e këshilloi profetin që ti kërkonte në një shtëpi Harisa bin Nomanit, dhe madje tha që Harisa bin Nomanit transferohej diku tjetër dhe shtëpinë e tij t'ia jepte vajzës së tij. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha se Harisa shumë herë më ka bërë këtë nder, shumë herë u transferua, sa herë që shtëpia e tij ishte afër me mua, më lironte dhe shkonte diku tjetër. Tani kam turp që t'i them për edhe një herë. Kur këtë gjë e mori vesh Hazrat Harisa, ai më një herë e liroi shtëpinë e tij dhe u transferua diku tjetër dhe më pas erdhi tek i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe tha: "O i dërguari Allahut, unë mora vesh që ju doni të thirrni vajzën tuaj afër. Kjo është shtëpia ime dhe kjo është një shtëpia më e afër ndër shtëpitë e Banu Nejarit. Unë dhe pasuria ime jemi për Allahun dhe për të dërguarin e tij. O i dërguari Allahut, atë që ju do të më kërkoni do të jetë për mua më e mirë nga ajo që ju nuk do ta merrni atë." I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha se Harisa ti ke thënë të vërtetë, Zoti të bekoftu. Atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e thirri Fatiman në këtë shtëpi. Këtë ngjarje Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib me gjithashtu përmend në librin e tij Sirat Khatumun Nabiyin. Ai shkruan që Hazrat Ali mbase jetonte në një dhomë të xhamisë bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam, por pas martesës ishte domosdoshme që ai të kishte një shtëpi ku të kishte jetë bashkëshortore me vajzën e profetit. Atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i tha Aliut që të kërkonte në një shtëpi ku ata të dy të jetonin. Hazrat Aliu përgatiti një shtëpi të përkohshme ku u bë dasma e vajzës së profetit sallallahu alaihi wasallam dhe atë ditë profeti sallallahu alaihi wasallam i vizitoi, kërkoi ujë, bëri dua dhe më pas atë ujë fërkoi edhe mbi Fatiman dhe Hazrat Aliun duke thënë: "Allahumma barik fihima wa barik alejhima wa barik lahuma naslahuma." Domethënë, o Allah, bekoj lidhjen e këtyre të dyve, bekoje edhe në atë lidhjen e tyre që ata do të krijojnë me të tjerët dhe bekoje edhe në pasardhësit e tyre. Pra, edhe në lidhjet e veta, edhe në lidhjet e farefisnore dhe shoqërore, Zoti t'i bekonte. Kjo ishte lutja edhe në pasardhësit. Kjo ishte lutja e profetit sallallahu alaihi wasallam. Më pas profeti sallallahu alaihi wasallam i la dhe u kthye në shtëpi. Pas kësaj, një ditë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam vizitoi Fatimën. Atëherë Fatimja tha i profetit: "Harisa bin Noman Ansari ka disa shtëpi, thueni që ai të lironte në njërin prej shtëpive të tij." Profeti sallallahu alaihi wasallam tha që ai ka liruar plot shtëpi për ne dhe tani kam turp që t'i them. Harisa mori vesh këtë gjë, ai erdhi me vrap dhe i tha i dërguari Allahut, "Gjithçka që kam unë është jotja dhe pasha Allahun, atë që ju do të pranoni nga unë më gëzon më shumë
nga ajo që mbetet tek unë. Më pas ky sahabi sinqert, këmbënguli dhe liroi shtëpinë e tij dhe atë shtëpia dha Hazrat Aliu dhe Fatimas edhe ata dy erdhen dhe jetuan pranë profetit sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Aisha radhiyallahu anha tregon që ditën e betejës së Hunenit i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ju drejtua sahabëve: kush prej jush do të bëj roje gjatë natës? Atëherë Hazrat Harsa bin Noman u qua ngadal me qetësi. Hazrat Harsa gjithmonë pra asnjëherë nuk tregohe nxituar në asnjë punë të tij. Sahabët i thanë duke parë këtë gjë që marrja e ka prishur Harsan sepse duhet të çohe shpejt në këtë moment. Atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha: mos thoni kështu. Jo që marrja e prishi Harsan, por thueni që marrja e përmirësoi Harsan dhe kjo do të jetë e vërtetë. Hazrat Harsa bin Nomani ndroi jetë në periudhën e Hazrat Amir Muawiyas. Sahabi i radhës është Hazrat Bashir bin Saad, ai njihe me nofkën Abu Nu'man. Babai i tij ishte Saad bin Thalaba dhe ai ishte vllai i Samak bin Saadit. Vinte nga fisi Khazraj. Nana e tij quhej Unaysa bin Khalifa dhe bashortja e tij ishte Umra bint Rawaha. Hazrat Bashir bin Saadi në kohën e jahilietit dinte shkrim e këndim. Ishte një kohë kur shumë pak nga arabët e dinin shkrim e këndim. Ai mori pjesë në bejtin e dytë të Aqbas bashkë me 70 ensar. Ai mori pjesë në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam, duke përfshirë betejën e Bedrit, betejën e Uhudit, betejën e Hendekut. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam në Shaban të vitit 7 pas hijretit dërgoi Bashir bin Saadin si komandant dhe të 30 sahabëve të tjerë në misionin ushtarak drejt Fedek bin Marra. Kanë pasur ndeshje të fuqishme mes tyre dhe armikut. Hazrat Bashiri rrëfeu trimëri të jashtëzakonshme dhe shpata e armikut e qelloi në nyellin e këmbës dhe ai ra dhe ata kujtuan se kishte ndruar jetë, kishte rënë dëshmor. Dhe kur perëndoi dielli, armiku largua dhe Bashiri e mori veten dhe erdhi deri në Fedek, aty ku do të qëndronte disa ditë tek një hebrej. Më pas u kthye në Medinë. Gjithashtu në Shawwal të vitit 7 pas hijretit, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dërgoi 300 musliman në komandën e pikrisht të Beshirit drejt Jumnit dhe Gjevarit që ishin mes Fedekut dhe Vadiul Qiranit. Dhe aty disa njerëz të Ghatfanit në krye të Uaina bin Hansil Faradi thurnin pra planifikonin kundër muslimanëve. Ata muslimanët mbritën atje, i shpërndan, disa i vranë dhe morën edhe plaçkat e luftës. Këto në fakt mblidheshin për të planifikuar luftë kundër muslimanëve dhe pikrisht për të parandaluar planet e tyre. Profeti sallallahu alaihi wasallam dërgonte këto misione ushtarake dhe nuk ishte qëllimi plaçkitje apo vrasja e tyre, siç i kam përmendur edhe në hutben e kaluar, që një sahab kur bëri një gjest të tillë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam mbeti shumë i zemëruar ndaj tij se përse kishte luftuar. Bashir bin Saadi në lidhje me të ka një rrëfim të cilin e tregon i biri Noman bin Bashiri, pra që babai i tij erdhi tek i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, e solli djalin pra të dërguarit dhe tha që o i dërguari i Allahut, unë i kam dhënë një sklav këtij djali. I dërguari i Allahut pyeti: a i dhe të gjithë fëmijëve të tu një sklav? Ai tha jo. Atëherë i dërguari i Allahut tha që merja edhe këtij. Në një transmetim tjetër thuhet që Hazrat Numan bin Bashiri thotë që babai im më dha një pasuri. Edhe kjo rrëfim është në Buhari. Atëherë
nëna ime Amra bint Rawaha tha që unë nuk do të jem dakord me këtë dhurim në qoftë se nuk do ta bësh dëshmitar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Babai im shkoi tek i dërguari Allahut që ai të bëhej dëshmitar. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam pyeti që a u ke dhënë gjithë fëmijëve një dhuratë të tillë, një pasuri të tillë? Ai tha jo. Atëherë i dërguari Allahut tha, ki takvan e Allahut dhe bëj drejtësi mes fëmijëve të tu. Atëherë babai im erdhi tek unë edhe më mori atë dhuratë që më kishte dhënë. Në transmetimin e Muslimit thuhet që i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam tha, mos më bëj dëshmitar sepse unë nuk dëshmoj për padrejtësinë. Në lidhje me këtë hadith dhe hadithe të ngjashme me këtë, ose duke sqaruar dhurimin, Hazrat Kalifi i dytë i xhamatit dha një shpjegim të bukur dhe është udhërfim për ne. Ai thotë që unë mendoj që i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam këtë porosi dha për gjëra të rëndësishme dhe jo për gjëra të vogla. Për shembull, nëse ne po ham banane, mundet që kemi përpara një fëmijë nga fëmijët tanë dhe t'ia japim atij, ndërsa të tjerëve nuk u japim. Në hadith përmendet shembulli i kalit, i pasurisë ose i sklavit, dhe këto të trija gjëra tek arabët ishin gjëra shumë të çmueshme. Dhe i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam prandaj tha njërit prej sahabëve që ai ose t'u jepte gjithë fëmijëve të tij një gjë të tillë ose të mos i jepte askujt. Sepse siç u thash, arsyeja ishte që kali tek arabët ishte një gjë shumë e shtrenjtë, sklavi po ashtu dhe pasuria po ashtu. Kështu që gjërat e çmueshme, për këto gjëra profeti sallallahu alajhi wasallam porositi që nëse do t'i jepni fëmijës, duhet t'i jepni gjithë fëmijëve, sepse nëse nuk do të veproni kështu, ka mundësi që fëmijët do të kenë inat ose armiqësi mes njëri tjetrit ose mes prindërve. Kalifi i dytë thotë që kjo porosi nuk është për gjëra të vogla. Për shembull, në qoftë se ne shkojmë në pazar dhe na shoqërohet një fëmijë nga fëmijët tanë dhe ne atij i japim një këmish, i blejmë një këmish, kjo është tërësisht e lejuar, sepse nuk duhet të themi që derisa të blejmë këmish për të gjithë fëmijët, nuk mund t'i japim dot asnjërit prej tyre. Kur na dërgon dikush në një dhuratë, në një fëmijë nëse kemi afër, ai na kërkon dhe ne ja japim atij. Kjo nuk do të thotë se duam t'i privojmë fëmijët e tjerë, por mendojmë që kur do të vinë në një dhuratë tjetër, do të vi dhe radha e fëmijëve të tjerë. Kështu që kjo porosi nuk është në lidhje me gjërat e vogla, por janë për gjërat e rëndësishme, në të cilat në qoftë se do të veprojmë me anësi, ka mundësi të kemi të shohim armiqësi mes fëmijëve. Praktika ime është që kur në një fëmijë im kalon adoleshencën, arrin moshën e pjekurisë, jap një pasuri dhe që ai të punojë dhe pastaj të bëj testamentin, t'i dhuroj xhamatit një pjesë të tij. Nuk kam synimin që të mohoje fëmijëve të tjerë, por gjithë fëmijët kur do të rriten në atë moshë, do t'i jap. Dhe këtë pasuri jap shumë të vogël. Kurse për pasuritë më dha, gjithmonë bëhet fjalë, Kurani famulart na këshillon që të ndajmë në mënyrë të barabartë mes fëmijëve. Gjithashtu, një moment tjetër u diskutua kjo çështje, atëherë Hazrat Kalifi i dytë tha që ne duhet të zbatojmë porosinë e Kuranit famulart në lidhje me këtë, në cilën ai na këshillon se si duhet të shpërndajmë. Ai nuk tha për dhurimin apo për testamentin, por për trashëgimin. Kur njerëzit bëjnë ndarjen e pasurisë, nuk e marrin parasysh dhe për shkak të kësaj vijojnë gjyqe mes fëmijëve. Prandaj nuk duhet të ndryshojmë kuota që ka caktuar Kurani famulart në shpërndarjen e trashëgimisë. Tani duhet të shikojmë cila është urtësia
pse të gjithë fëmijët duhet të marrin në mënyrë të barabartë dhe pse një djalë kur u ankua tek i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, profeti i tha babait të tij që edhe të tjerëve t'u jepte të njëjtën gjë ose t'ia merrte edhe atij. Kjo do të thotë që ashtu siç fëmijët janë të obliguar të kujdesen për prindërit, edhe prindërit janë të obliguar që të bëjnë drejtësi mes fëmijëve. Por nëse prindërit nuk do të zbatojnë këtë porosi dhe tregojnë anësi ndaj ndonjërit prej fëmijëve, mundet që ndoshta fëmijët do të vijojnë të kujdesen për prindërit e tyre, por mundet që në këtë shërbim ata të mos e ndjejnë ndonjë kënaqësi apo lumturi, por ta bëjnë thjesht si detyrim që atyre u ka ngarkuar i Madhi Zot. Disa njerëz, Mesi Khalifi i dytë thotë që disa njerëz kur sillen kështu në këtë mënyrë me fëmijët, ata vetë i shkatrojnë fëmijët e tyre. Shkatrojnë dashurinë që gjendet mes fëmijëve dhe prindërve. Prandaj Islami e ka ndaluar. Ndërsa dhurimi dhe testamenti nga që nuk bëhet ndaj fëmijëve, por bëhet ndaj të tjerëve ose ndaj fesë, kjo gjë është bërë e lejueshme sepse nga kjo edhe vetë personi që e bën e privon veten, nuk e privon vetëm fëmijët e tij, por edhe veten. Dhe fëmijët janë të vetëdijshëm në këtë rast që kjo pasuri nuk po i shkon ndonjërit prej fëmijëve, por shkon për shembull një personi të caktuar të fisit ose shkon për shembull në rrugën e Zotit. Këtu ne duhet të kuptojmë që ka një përgjegjësi që duhet ta përmbushim në kohën e caktuar. Mund të kuptojmë me një shembull, një njeri ka 4 djem dhe djalin e madh ai ka shkolluar deri në master. Fëmijët e tjerë mund të jenë në klasa të vogla, por derisa të rriteshin ata, babai u largua nga puna dhe nuk ka më të ardhura. Në këtë rast nuk mund të akuzojmë babain që ai ka bërë anësi ndaj fëmijëve, nuk ka bërë drejtësi. Ai kishte synimin që ti edukonte të gjithë, ti shkollonte të gjithë, por rrethanat nuk ishin në favor të synimit të tij. Pra, ai kishte menduar që kur fëmia ishte rritur, një fëmijë ishte rritur, e edukoi, e arsimoi, por të tjerët kur u rritën nuk ishin rrethanat në favor të tij. Por nga ana tjetër, nëse një prind i jep njërit fëmijë 2000 rupi dhe thotë që ndahu dhe bëj hap në një punë, bëj në një tregti dhe këtë gjë të mos u jap fëmijëve të tjerë ndërkohë edhe ata janë në të njëjtën situatë, atëherë kjo është padrejtësi. Pra kjo është ajo që çdo kush nga ne duhet të kemi parasysh gjatë ndarjes së pasurive ose të dhurimit. Po flisnim për Hazrat Bashir bin Saadin, pra për sahabin në fjalë, dhe në betejën e Hendekut transmetohet që vajza e tij tregon që nëna ime Amra bint Rawaha më dha disa hurma dhe tha që jepja babait dhe dajes dhe thuaj që kjo është ushqimi mëngjesi i tyre. Unë shkova dhe fillova të kërkoja babain dhe dajen dhe kalova pranë profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam më pyeti: "O vajz, çfarë ke në dorë?" I thash: "O i dërguari Allahut, këto janë hurma që nëna ime më ka dhënë për t'ia dorëzuar babait dhe dajes Abdullah bin Rawaha." I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: "Më jep mua këto." Unë ja dorëzova profetit sallallahu alaihi wasallam. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam hodhi në një robë edhe ato i mbuloi me një robë tjetër dhe i tha njërit që të thirrte njerëzit, sahabët e tjerë që po gërmonin Hendekun. Të gjithë u mblodhen dhe filluan të hanin hurmat. Ato hurma vetëm se shtoheshin derisa të gjithë hëngrën, ndërkohë hurmat vijonin të derdhnin nga anat e copës.
kaq shumë bereqet pati. Gjatë periudhës së kalifatit të Hazret Ebu Bekrit radhiyallahu anhu, pra në vitin 12 pas hijretit, ndodhi një betejë që quhet Marka Ainut Tamr, betejë Ainut Tamr në komandën e Hazret Khalid bin Walidit, dhe Hazret Bashiri mori pjesë në këtë betejë dhe aty ra dëshmor. Ainut Tamr është një vend afër Kufës ku muslimanët bën betejë në 12 vitin 12 pas hijretit edhe e fituan. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kur u nis për Umra Qada në vitin 7 pas hijretit, ai kishte dërguar armët më përpara dhe Hazret Bashir bin Saadin caktoi si mbikëqyrës. Do të tregoj një shpjegim rreth Umra Qada. Gjau që në marrëveshjen e Hudejbias nuk u realizua umra dhe u bë një marrëveshje dhe njëri prej neneve të asaj marrëveshje ishte që profeti sallallahu alaihi wasallam të vinte vitin tjetër për të bërë umra dhe do të qëndronte 3 ditë në Mekë. Sipas këtij neni, në Dhulqada, pra në muajin Dhulqada në vitin 7 pas hijretit, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam vendosi të nisej për në Mekë për të bërë umra. Njoftoi që gjithë ata që morën pjesë në Hudejbia ti bashkoheshin atij. Kështu që përveç atyre që ran dëshmor në betejën e Khayberit ose kishin ndruar jetë për ndonjë arsye tjetër, morën pjesë bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Dhe përse profeti sallallahu kishte dërguar armët, çfarë nevojë kishte? Në lidhje me këtë ka shpjegim që i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ngaqë nuk kishte besim tek mohuesit e Mekës se ata do të ishin të besës. Prandaj i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam bëri të gjitha përgatitjet e luftës edhe mori të gjitha armët që mund t'i merrte. Edhe gjatë nisjes caktoi Abu Ghaffarin si prijes të Medinës dhe në shoqërinë e 2000 muslimanëve u nis për umra. 100 prej tyre ishin me kuaj, mori gjithashtu 60 deve për kurban. Kur Mekasit morën vesh se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam po vinte me armët, ata u friksuan dhe dërguan disa njerëz për të mësuar situatën dhe ata erdhën deri në Marut Zohran. Muhammad bin Muslima, i cili ishte oficeri i ushtarëve të musliman dhe ata takuan me të, ai i qetësoi që i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk do të hyjë në Mekë me armët, dhe do të hyjë vetëm sipas marrëveshjes me një shpatë në klëf. Duke dëgjuar këtë, ata u qetësuan, kështu që i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kur mbriti në vendin e quajtur Yajiz, i cili është 8 milje larg Mekës, atëherë të gjitha armët i vendosi atje dhe Bashir bin Saadin caktoi me disa sahabë të tjerë që të mbikëqyrnin armët dhe më pas mori vetëm një shpatë me vete, edhe sahabët gjithashtu, dhe duke thënë lebejk Allahumma lebejk, u nis drejt Qabes. Thuhet se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kur hyri në haremin e shenjtë, atëherë disa prej mohuesve, pra Kurejshët nga Zilia, nuk arritën ta shikonin këtë pamje dhe u ngjitën në përkodrat që ishin afër, duke thënë se nuk mund të shikojmë dot muslimanët në këtë duke bërë tevafin e Qabes. Por disa të tjerë që qëndruan në Darun Nadwa, i cili ishte kuvendi i tyre, shikonin të shtangur adhuruesit e sinqert të Zotit të Madhërisëm që bënin tevafin e Qabes. Dhe ata po i thoshin njëri tjetrit se çfarë tevafi do të bëjnë këta musliman, të cilët i dërmoi uria dhe temperatura e Medinës, janë shumë të dobët. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam me të hyrë në xhamin e shenjtë e mbuloi veten në atë mënyrë me çarçafin, saqë
shpatulla e tij e djathtë ishte zbuluar edhe dora e djathtë. Dhe më pas tha, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që Zoti e mëshiroft atë njeri, atë musliman që tregon fuqinë e tij sot. Pra, profeti sallallahu alaihi wasallam thoshte që të mos tregoni të dobët, por të tregoni të fuqishëm dhe të tregoni shpatullat tuaja të gjerë. Më pas i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam bashkë me sahabët e tij 3 rrotullimet i bëri me duke i lëvizur supet dhe duke treguar fuqinë e tyre. Kjo quhet raml dhe kjo praktik edhe sot e kësaj dite edhe deri në ditën e Kiametit do të mbahet. Pra kjo ishte arsyeja. Kjo ishte për të treguar mohuesve që ata ishin të fuqishëm. Sa umra bëri profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Në Sahihun e Imam Buhariut, rëfimtari thot, pyeta Hazrat Enesin radhiyallahu anhu se sa umra bëri i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam. 4 mu përgjigj ai. Umra në Hudejbjes që bëri në muajin Dhulqada. Kjo njihet si umra edhe pse praktikisht nuk ishte kryer, sepse profeti sallallahu alaihi wasallam dhe sahabët bën kurban dhe u qethen atje ku ishin ndalur. Prandaj disa edhe këtë e numrojnë si umra. E dyta është ajo kur pra një kjo ishte bërë në marrëveshjen e Hudejbjes dhe e dyta në vitin tjetër në muajin Dhulqade. Dhe umra në radhës që profeti sallallahu alaihi wasallam bëri ishte ajo e Gjeranës, kur shprendau edhe plaçkat e luftës. Dhe kjo ishte ndoshta plaçkat e luftës së Hunenit. Pra edhe atëherë ai bëri umra. Dhe një umra tjetër bëri në kohën e haxhit. Përfimtari pyeti sa haxh bëri profeti. Ai tha 1 dhe edhe gjatë atij haxhi bëri një umra. Kështu sipas disave profeti bëri 4 umra dhe sipas disave të tjerë 2. Hazrat Bashir bin Saad ishte i pari ndër ansarët i cili bëri bejt në dorën e Abu Bekrit në Saqifa bin Banu Saada. Çfarë është Saqifa Banu Saada? Në lidhje me këtë përmendet në histori që në Medin ishte një vend, pra një kuvend ku uleshin njerëzit e Banu Khazrejit të fisit Medines. Aty me njëherë pas si ndroje të profetit sallallahu alaihi wasallam, Banu Khazrej u mblodhen në Saqifa Bani Saada edhe zhvilluan një mbledhje se kush do të ishte përfaqësuesi i profetit sallallahu alaihi wasallam, pra pasardhës i tij. Dhe Hazrat Umeri u njoftua gjithashtu që hipokritët po tentojnë të përhapin trazira mes ansarëve dhe muslimanëve të tjerë. Hazrat Umeri menjëherë njoftoi Abu Bekrin dhe ata dy u nisën drejt Saqifa Banu Saadas. Dhe pan që të dy fiset po grindeshin me njëri tjetrin. Në një rast të tillë, njëri prej ansarëve tha, përmendi thënien e profetit sallallahu alaihi wasallam që udhëheqja do të jetë mes kureshve. Dhe kjo thënie u fut në zemrat e shumicës së njerëzve. Ansarët u tërhoqën nga pretendimi i tyre dhe gjithë bën bejt në dorën e Abu Bekrit edhe pranuan si atë si kalif. Megjithatë, Hazrat Abu Bekri, sipas një rrëfimi, për 3 ditë radhazi njoftoi që ai nuk ishte i ngarkuar nga kjo beslidhje, në qoftë se dikush ka ndonjë akuz kritik le të thotë. Pra, ky është një burim që thot kështu, që Dr. Hamidullahu në librin e tij, por kjo ngjarje përmendet edhe me disa detaje të tjera në historinë islame. Dhe për këtë arsye do ta përmbledhtas edhe atë burim. Kur ndodhi gjithë ajo, pra kuvendi kur hipokritët po përpiqeshin me gjitha mundësitë që t'i nxisnin ansarët kundër muhaxhirëve, Hazrat Omeri mbriti atje, Hazrat Abu Bekri mbriti atje dhe më pas ansarët përsëri i treguan mendimin e tyre. Atëherë Hazrat Abu Bekri gjithashtu tregoi mendimin e tij
dhe gjithë kjo tregon që edhe ansarët edhe muhaxhirët donin të mirën e Islamit dhe mendonin për ta mbështetur Islamin. Hipokritët mendonin se po shkaktonin një fitne, por edhe ansarët edhe muhaxhirët po flisnin në dobi të Islamit, duke thënë që udhëheqja dhe imami ose kalifati duhet të ngrihet qoftë nga ansarët qoftë nga muhaxhirët. Dhe pas profetit sallallahu alaihi wasallam të vendose kalifati. Këtë ata e donin, sepse donin që asnjë ditë nuk dëshironin të jetonin pa imam dhe pa xhamat. Kështu që njëri prej mendimeve ishte që kalifati të ishte nga ansarët. Mendimi i dytë ishte nga muhaxhirët, sepse ata arabët nuk do ta pranonin udhëheqjen e askujt përveç muhaxhirëve, përveç kurajshëve. Dhe mendimi i tretë ishte që të ishin dy emir, njëri prej ansarëve dhe një tjetër prej kurajshëve. Këtu muhaxhirët u thanë ansarëve që në fakt emiri duhet të ishte nga kurajshët. Atëherë ata paraqitën edhe thënien e profetit sallallahu alajhi wasallam, parashikimin e tij në mbështetje të mendimit të tyre që al-a'immatu min Quraysh, që udhëheqja do të mbetet mes kurajshëve. Hazrat Abu Ubaida bin Jarrah u tha ansarve duke thënë: o ansar të Medinës, ju jeni ata të cilët parakaluan të gjithë për të shërbyer kësaj feje, dhe tani jeni ju të po bëheni të parë, nuk mos u bëni ju të parët për ta aprishur, duke thënë se ansari të ketë një emir edhe muhaxhirët të kenë një amir. Ansarët u ndikuan nga mesazhi i tij, dhe atëherë Hazrat Bashir bin Saadi, pra sahabi që po përmendim sot, u ngrit dhe ju drejtua ansarve duke thënë: o ansar, pasha Allahun, për Allahun, që pavarësisht se ne kemi parakaluar nga muhaxhirët në xihadin kundër idhujtarëve, këtë gjë ne e kemi bërë vetëm për të fituar pëlqimin e Zotit dhe për të përmirësuar nefsin ton. Nuk na takon neve që ne të mburemi për këtë shërbim që kemi bërë dhe në këmbim të shërbimeve të fesë të kërkojmë ato gjëra që kanë erën e kërkimit të kësaj bote. Shpërblimi ynë është tek Allahu, dhe Allahu është i mjaftueshëm për ne. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ishte nga kurajshët dhe pikërisht ata janë të denjë për kalifatin. Allahu mos na bëf që ne të jemi grindavec. O ansar, kini takvan e Allahut dhe mos marrveshje me muhaxhirët. Pas gjitha këtyre gjërave, përsëri Hazrat Hubab bin Munzeri filloi të tregonte meritat e ansarve. Përsëri Hazrat Omeri e qetësoi situatën, pra unë ju tregoj shkurtimisht. Atëherë ai e kapi përdore Hazrat Abu Bekrin dhe tha: merrni bejtin ton. Më pas Hazrat Omeri bëri bejt në dorën e Hazrat Abu Bekrit dhe tha që o Abu Bekr, ju ka caktuar i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam që të udhëheqë namazin gjatë jetës së tij. Prandaj ju duhet të jeni kalifi jon dhe po bëjmë betin tuaj sepse ju keni qenë më i dashuri i profetit sallallahu alaihi wasallam. Pas Hazrat Omerit bejtin bëri Hazrat Abu Ubaida bin Jarrah dhe më pas nga Ansari Hazrat Bashir bin Saadi ishte i pari që bëri bejt me një herë. Më pas Hazrat Zaid bin Thabit Ansariu bëri bejt dhe kapi dorën e Hazrat Abu Bekrit duke thënë ansarve që edhe ju duhet të bëni bejtin e Abu Bekrit. Kështu që edhe ansarët e bën bejtin e Hazrat Abu Bekrit. Dhe kjo bislidhje në literaturën islame quhet bejti saqifa ose bejti khassa. Hazrat Abu Mas'ud Ansariu thotë që njëherë ne ishim mes Saad bin Ubadas, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kaloi pranë nesh. Hazrat Bashir bin Saadi i tha të dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam: o i dërguari Allahut, Allahu na ka porositur që ne të dërgojmë ty selavate. Si mund të dërgojmë selavate? Rafimtari thotë që nga kjo i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam heshti kaq gjatë sa që ne menduam që të mos i kishim bërë këtë pyetje profetit.
Ather mapas idar guri Allah sallallahu alaihi wasallam sa sueni Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Dhe tha që ndërsa selamin ju e dini, ashtu më dërgoni selam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik wa sallim innaka Hamidum Majid. Me kaq do të përfundojmë përmendjen e sahabëve për sot. Do të doja t'ju bëja thirrje për një dua. Ditët e fundit në Bangladesh po bëheshin organizimet e Gjelses Salanës, aty do të bëhe në një event të ri në Ahmednagar, është një qytet aty, por dietarët, por në fakt duhet të themi të ashtu quajtur dietar, kundërshtar, bën protest, i kërkuan shteti që ta ndalte Gjelsën, por shteti kur nuk e pranoi kërkesën e tyre, atëherë protestuesit sulmuan dyqanet dhe shtëpitë e ahmedianëve, rëmbyen dyqanet e tyre, disa ahmedianë u plagosën, lutuni që Allahu rregulloft situatën dhe Allahu i madhërisëm u dhënë shërim edhe të plagosurve sa më shpejt dhe i dëmshpërbleft nga ana e tij dhe në të ardhmen kurdo që do të caktohet data e Gjelsës, ata të arrin ta bëjnë Gjelsën. Pas namazit do të udhëheq një gjenazë gaib, e cila është e zonjës Sidika Begum sahibës, që ishte nga Dunjapur i Pakistanit. Ajo ishte nëna e Laik Ahmed Mushtaq sahibit, që është misionari në Amerikën e Jugut, dhe gjithashtu ajo ishte gruaja e Sheikh Muzaffar Ahmed sahibit. Ndroi jetë në moshën 74 vjeçare më një shkurt. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Në fisin e saj, Ahmediati erdhi përmes gjyshit të saj Sheikh Muhammad Sultan sahibit, i cili në vitin 1897 në moshën 24 vjeçare bëri bejt dhe e ndjera u martua më 29 gusht në vitin 64. Gjithë jetën e kaloi me modesti dhe me thjeshtësi, gjithmonë vishe me rroba të bardha dhe jo vetëm që arriti ti ushqente gjithë antarët e familjes, por edhe farefisit e tjerë, gjithnjë të tjerëve u jepte përparësi mbi veten. Ishte shumë e rregullt në namazet dhe në agjërimet, ishte shumë e thjesht, shumë e porulur, i ndihmonte të varfrit, rregullisht recitonte Kur'anin famullar dhe shumë ahmedianëve u mësoi këndimin e Kur'anit. Një vajzë dhe 2 djem me shpenzimet e veta i bëri hafiz të Kur'anit, e donte shumë Kur'anin. Përveç se pra në Dunjapur ishte përveç se ishte edhe Sadr Lejna, shërbeu edhe si sekretare e financës, e sekretare e botimive, kishte dashuri të veçantë ndaj kalifatit. Ajo kishte bërë edhe testamentin, la pas bashortin 2 vajza dhe 5 djem. 2 prej tyre, siç u thash, janë misionar. Njëri është Laik Ahmed Mushtaq sahibi, që është misionari në Amerikën e Jugut, në Surinam. Ai nuk shkoi dot në Pakistan për shkak të shërbimit kur ndroi jetë e ama. Djali i dytë që është misionar Muhammad Walid Ahmed sahibi, që është misionar në Pakistan. Një dhëndër i saj është Muzaffar Ahmed Khalid sahibi, gjithashtu është misionar në Rabba, që shërben në zyrën e Islahu Irshad. Allahu e mëshiroft të ndjerën dhe ja ngrit nivelet në xhenet, dhe fëmijët e saj i bëft që të vijojnë mirësitë e saj dhe pranoft lutjet e saj për fëmijët e vet. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل